Që shumica e dinë që unë shkruaj monologe dhe për këtë shquhem. Sot për Shqipërinë kam shkruar diçka dhe do doja ta ndaja me ju. Bravo. Faleminderit. Shqipëri. Sot që ora e historisë troket sërish në derën tënde. Ndjej se diçka e rëndë, e lashtë, e pathënë, ngrihet nga thellësia e tokës tënde. Është si një psherëtimë mijëravjeçare, një rënkim që nuk shuhet kurrë. Rënkimi i një kombi që ka jetuar në kufijtë e ekzistencës, por që nuk ka rënë kurrë në harresë. Sot, flamuri yt nuk valëvitet vetëm në erë. Ai dridhet si një plagë e vjetër që hapet, por nuk gjakoset më. Ngrihet si një betim, si një sfidë ndaj çdo errësire që të ka ndjekur me shekuj. Dy krahët e shqiponjës nuk janë veç simbol. Janë kujtesa e atyre që u flijuan, që ti të mos heshtje kurrë. Dhe megjithatë, sa shpesh ke mbetur e vetmuar moj Shqipëri. Sa herë të kam parë me dyshim, sa herë të kam parë të përkufizuar me fjalë të huaja, sa herë të kam ngatërruar mes miteve dhe plagëve. Ti je vendi që gjithmonë ka dashur më shumë se sa ka marrë. Je nëna që pret bijtë të kthehen, ndërsa rrugët e tua mbeten gjysmë bosh. Je kënga që këndohet me mall dhe jo me gëzim. Por sot, në këtë 28 nëntor ka diçka që ndryshon. Nuk je thjesht një vend që feston. Je një shpirt që përplaset me hijet e veta. Atdhe i vogël, por me zemër të madhe. Ti rri mes dy botëve, e kaluarës që të lartëson dhe të ardhmes që të frikëson. Dhe pikërisht aty ku qëndron drama jote e përjetshme, dëshira për të qenë më shumë, frika se mos zhgënjehesh, shpresa e një dite në çdo sakrificë do të ketë kuptim. Shqipëri! Sot unë të flas jo si qytetare, por si dëshmitare e brengave të tua. Të shoh si një grua të fortë të plagosur, me sy të lodhur por të ndezur. Teksa shoh që ngrihesh përtej dhimbjes, padrejtësive, përtej pritjes së gjatë. Dhe o sa dramatike është kjo ngritje, sepse ajo nuk vjen nga fuqia, por nga mbijetesa. Jo nga mrekullitë, por nga këmbëngulja e ashpër. Sot Shqipëri flamuri yt nuk është i qeshur, është krenar dhe i trishtë njëkohësisht. I ngritur me lot, histori, me gjak, i ngritur me shpirt. Dhe ndërsa nata bie, mbi malet e tua të heshtur, një mendim më gërryen thellë. Ndoshta drama jote është pikërisht ajo që të bën të pavdekshme. Ndoshta plagët e tua janë kujtesa jonë. Ndoshta dhimbja jote është forca jonë. Gëzuar 28 nëntorin, Shqipëri! Rroftë ajo zemër e zjarrtë që nuk u fik kurrë. Rroftë çdo hap që të çon nga errësira në dritë. Rrofsh ti që edhe kur dridhesh si flakë, nuk shuhesh kurrë. Gëzuar 28 nëntorin!